Ja ku jemi, ndërkohë më jap ngjarje interesante, por ajo që na tërhoqim pak sa më shumë vëmendjen ishte pikërisht është Trump, ai që gjithmonë të bën sepse ka lajme të çasteve të fundit, gjithashtu që kanë ndryshuar pak situatën. E lexuam pak më parë tek CNN, kërkonte 8 miliard. Duhet kënaqë me 1.4, por ama nuk dalet me kaq apo jo. Në fakt zhvillimet kanë ndodhur momentet e fundit. Sepse lajmet që vinin nga Amerika gjatë gjithë javës ishte fakti që Trumpi do të pranonte marrëveshjen e kompromisit. Pati tituj bombastik që Trumpi muri vdiq, Trumpi bën lëshime dhe dorëzohet mbi premtimin kryesor elektoral, pasi marrëveshja për cilën u dakorcuan republikanët dhe demokratët parashikonte një shumë të vogël nga ç'kishte kërkuar Trumpi për ndërtimin e murit. 1.4 miliard dollar, ndërkohë që Trump kishte kërkuar 5.7 miliard dollar. Dëgjova zotin Trump që fliste në njërin nga këto deklarata. Ky kishte qenë, kam përshtypjen, në një miting kur I vin lajmet se është arritur një marrëveshje. Edhe ai reagon aty, si thua, përsë gjalli, e thotë jam totalisht I pakënaqur me detajet që mësova. Po, e vërtet, nuk e ka pëlqyer Trumpi marrëveshjen, megjithatë nuk e donte një shutdown të ri, kishte trysni gjithnjë më të madhe për të mos e pranuar, pra për të mos e lejuar që qeveria amerikane të shkonte sërish në mbyllje të pjetshme, dhe prandaj tha do ta pranoj marrëveshjen megjithse nuk më pëlqen. Pati sinjale, republikanët lobuan shumë që Trump ta pranonte, përveç kësaj në marrëveshje nuk përfshihej një mur prej betoni apo çeliku siç e kishte kërkuar presidenti amerikan, ishte më shumë një gardh. Prandaj u përfol pra që muri vdiq, nuk ka më mur, Trump tërhiqet për premtimin e tij kryesor elektoral. Megjithatë Trump është I paparashikueshëm dhe këtë e tregoi më së miri dje, mbrëmjen e djeshme, kur Senati po bëi gati të votonte për marrëveshjen e kompromisit arritur mes republikanëve dhe demokratëve, u tha se do të votojë dhe Trump do ta firmosë dhe ishte një lajm I mirë. Trump del me një lajm të ri që do të shpallë gjendjen e emergjencës. Do ta firmos sot? Do ta firmos dhe duhet ta firmosi këtë orë. Tani për shërimin e publikut, nëse ai shpall gjendjen e jashtëzakonshme me pretekstin apo arsyetimin që është një krizë humanitare në kufirin me Meksikën, duke ndodhur, çfarë mund të bëj? Çfarë ndryshon? Kjo I jep atij automatikisht të drejtën për të anashkaluar Kongresin për sigurimin e fondeve që ka nevojë dhe për të përdorur fondet e ushtrisë. Përdoret vetëm në raste emergjenca shkontare për murin. 8 miliard dollar tani. Po, tani e ka ndryshuar, nuk do më 5.7, do të marr 8 miliard. Deshet juve të 5.7? Nuk deshet, po, dhe në një kohë që të gjithë po triumfonin dhe po brorisnin fitore, vjen ky vendim I Trumpit, kur u mendua që presidenti kishte bërë lëshime, tha pra që do të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme, e cilëson gjendjen kufitare një emergjencë humanitare. Demokratët kanë reaguar shumë ashpër, I kanë thënë Trumpit që situata në kufi nuk është as pak emergjencë. Ky është një vendim I paprecedent dhe I rrezikshëm, faktikisht. Ka precedent, por për republikanët do të vendos precedent rrezikshëm është përdorur vetëm në rastet kur Shtetet e Bashkuara ose presidenti amerikan ka dashur të vendosë sanksione ndaj individëve të caktuar jashtë vendit, ka shpallur gjendjen e emergjencës kombëtare për të përdorur fondet e ushtrisë. Është një veprim I rrezikshëm I cili do të kthehet si një bumerang ndaj Trumpit, mendoj, pasi ndoshta, se çfarë kemi thënë ndaj tij, realisht, po logjika duket sikur nuk hyn në punë. Megjithatë, republikanët të cilët konservatorë, të cilët e kanë kërkuar me ngulm ndërtimin e murit dhe kanë kërkuar me ngulm që presidenti të mbante premtimin e tij elektoral, e kanë duar trokitur këtë vendim. Mendojnë që presidenti më mirë. Nancy Pelosi I tha Trumpit që gjendja e emergjenca kufitare vërtet është fakti kontrolli ndaj armëve, ka shumë problematik raste shumë të mëdha vrasjesh në Amerikë që shtohen gjithmonë më shumë dhe I tha presidentit përse nuk shpall gjendjen e emergjencës për këtë gjë. Nuk dua. Por jo, ideja është gjithsesi se politikisht ka disa kosto, shumica e amerikanëve nuk e duan këtë mur. Nëse do t'i pyesi, pra ai po shkon kundër edhe po themi shumicës së popullit me një shumë të jashtëzakonshme parash për këtë, ai thonë që na duhen më shumë staf, na duhen më shumë pajisje teknologjike, më shumë makina për ta mbrojtur kufirin dhe jo domosdoshmërisht një mur, megjithatë për të është shumë e rëndësishme që ai të thotë unë thashin që dhe e çova deri në fund. Dhe kjo është politike. Këtë pjesë të elektoratit që e ka votuar pikërisht për këtë gjë do thoya. Nuk jetojnë pranë kufirit me Meksikën, jetojnë shumë larg kufirit në ndërkohë mur, dhe duan një mur që nuk do ta shohin ndoshta kurrë
në jetën e vet, elektorati Trump. Gjithsesi, temë tjetër, Rusia tërhiqet nga traktati kundër bërthamor. Po, ka qenë dhe tema që dominoi takimin e ministrave të mbrojtjes së NATO-s këto ditë, ishte një takim 2 ditor dhe çështja më e rëndësishme ishte pikërisht fakti se Rusia do tërhiqet. Vendimi i Rusisë erdhi menjëherë pasi Shtetet e Bashkuara njoftuan tërheqjen nga ky traktat. Është një traktat i nënshkruar nga atëherë presidenti Ronald Reagan dhe Mikhail Gorbachev që parandalon shtetet të ndërtojnë raketa me rrezet të shkurtër dhe të mesme veprimi. Pra mbanën kontroll armët bërthamore. Dhe të gjitha këto shtetet që kanë nënshkruar traktatin nuk lejohet të ndërtojnë raketa. Duke qenë se Shtetet e Bashkuara akuzon Rusinë se e ka shkelur shpesh traktatin, u tërhoq në shenjë proteste për një periudhë 6 mujore, ka thënë për momentin. Rusia nga ana e saj ju kundërpërgjigj që presidenti Donald Trump nuk është e vërtetë që ne e shkelim traktatin dhe edhe ajo në shenjë proteste ka njoftuar tërheqjen nga traktati. NATO tani e gjen veten përballë një përgjegjësie shumë të madhe se si do t'i kundërpërgjigjen pra mundësisë së raketave ruse. Stoltenberg ka bërë deklarata shumë të forta, sekretari i përgjithshëm i NATO-s, ka thënë që gjendja është shumë serioze, madje ka paralajmëruar Putin që në qoftë se nuk do t'i qëndrojë rregullave të traktatit, mund të ketë dhe një garë armësh të Europës me Rusinë. Dhe kjo ka bërë që shumë të flasin për skenarin e një lufte të tretë botërore. Dhe ministreja gjermane, mos gaboj, ka patur të njëjtën. Ministreja gjermane, po, Ursula ka thënë se Europa duhet të armatoset, pra duhet të kemi një Europë më të fuqishme sa i përket armëve bërthamore. Është një moment pra tensionimi për aleancën, e cila vjet përballë kësaj përgjegjësie. Ka një përçarje, synimi është që të mbajnë Shtetet e Bashkuara, por nga një anë kanë dalë në krah Shteteve të Bashkuara duke akuzuar Rusinë që e ka shkelur disa herë traktatin. E veçanta e këtij samiti në fakt ishte prania për herë të parë e Maqedonisë, ka qenë ministrja e mbrojtjes, e cila pati dhe një vend veçantë në samit. Sekretari i përgjithshëm Stoltenberg e ka mbajtur pranë vetes edhe në sesionin fotografik, ka qenë në krah. Në fakt, ka qenë një pranim më shumë, është një antar pasiv Maqedonia për momentin, sepse u ratifikua protokolli antarësimit javën e kaluar, megjithatë duhet ta ratifikojë secili shtet protokollin e antarësimit derisa Maqedonia të bëhet shtet antar me drejta të plota i. Që ndodhi edhe në vendin tonë dje. Po, miratua. I pari që emiratoi ishte Greqia, vendi i takonte, pas implementimit marrëveshjes së Prespës, dhe më pas filluan vendet me radhë, është çështje kohe, edhe Maqedonia do të jetë antar me drejta të plota. Interesante është që Maqedonia ka ndryshuar dhe zyrtarisht emrin. Tani është Maqedonia e Veriut, duhet të themi Maqedonia e Veriut. Kanë filluar ndryshimet e tabelave në kufi. Fillimisht kjo ishte ndryshimi i parë që u bë në kufirin me Serbinë dhe Greqinë. Kufirin me Serbinë, Maqedonia e Veriut shfaqet dhe ngjyrë shqipe sipas ligjit të gjuhëve që është nënshkruar atje. Në fakt është interesant sepse kjo marrëveshje midis Greqisë dhe Maqedonisë pastaj sjell edhe propozimin për Nobelin e Paqes apo të Zaev dhe Tsipras. Edhe duket që vërtet janë në momentin e tyre më të mirë këto dy shtete kanë përshtypjen apo jo? Momentin më të mirë dhe është një zhvillim shumë historik për Ballkanin, do të cilësohet sepse është një konflikt dhjetra vjeçar që ka trazuar Ballkanin çështja e emrit. Dhe fakti që Zaev dhe Tsipras të propozoheshin për Nobel u propozua nga grupet parlamentit evropian dhe më në fund erdhi zyrtarizimi, do të jenë zyrtarisht kandidat për çmimin Nobel për paqe. Është interesante se si gjërat mund të duken ndryshe në perspektiva të brendshme dhe të jashtme, sepse ne shikojmë më së jashtme këtë gjë, dhe sigurisht është një gjë e mirë, më në fund një gjetje pajtimi për emrin dhe progres. Po, së brendshme ka pasur shumë protesta dhe shumë njerëz e kanë kundërshtuar, qoftë në Greqi, qoftë në Maqedoni, që kanë qenë kundër Tsiprasit dhe Zaevit. Greqia më shumë. Si gjërat mund të perceptohen, po. E vërtet, populli është kundër, e cilëson këtë si një sikur Maqedonia po i vjedh identitetin me emrin Maqedonia Veriore. Mirë. Ta mbyllim pak sa me shkëlqimin që edhe si shoqërohen. Ne ta mbyllim me Dua Lipa, nuk ka më mirë. Po, natyrisht me çmimet Bafta dhe çmimet Gremi apo ishte një tjetër. Këto ishin ngjarjet më interesante të javës, Aulona. Java nisi me çmime, ka qenë në të njëjtën kohë u ndanë çmimet Gremi dhe çmimet Bafta. Natyrisht ceremonia Gremi ishte më interesante për neve sepse fitoi një shqiptare. Dua Lipa ishte bëri historinë duke qenë shqiptare e vetme që merr 2 çmime Gremi, u vlerësua për këngën më të mirë dance dhe si artistja më e mirë e re që ishte çmimi dhe kryesor. I Gremit u dominua nga femrat, kishte një numër rekord femrash të kandiduara
çmime të fituara nga gratë u prezantua nga një grua, Alisha Kis, dhe gjithashtu kishte një grua shumë interesante që mbajti një fjalim që u vlerësua dhe u duar trokit, siç ishte ai Michelle Obamës, ishte pra një surprizë e Michelle Obamës, e cila vlerësoi rolin e muzikës në përhapjen e mesazheve të caktuara. Shumë interesant ishte fjalimi i Dua Lipës, ishte frymëzues, të cilin unë do doja që të shfaqej, pasi është vërtet interesant. E ndjekim, atëherë ta ndjekim Dua Lipën. Anyone that hasn't realized how special they are to have a different story, a different background, a name that honors their roots because they just want to be normal, whatever the hell that means, just know that no matter where you're from or your background or what you believe in, never let that get in the way of you and your dreams because you deserve it. And I'm proof that you can do whatever you put your mind to, and however hard you worked, I really believe in it and I believe in you, and thank you so much. Oh, thank you. Besoni të këndrat, ka thënë Dua Lipa, unë jam shembull i gjallë që mund ta bëni. Çmime të tjera ka marrë Lady Gaga, ishte një çmim për duetin më të mirë, vazhdojnë sukseset për Shallow të Star is Born. Dhe në fakt Lady Gaga ishte kandiduar dhe edhe për çmimet BAFTA dhe anulloi pjesëmarrjen e saj për të qenë në Grammy. Shumë të rëndësishme ishte. Jo, nuk mund të bëri mirë sepse në BAFTA e shpërfilli Lady Gaga, megjithëse mendoi që do të merrte një çmim, vetmja që mori çmim ishte kënga Star is Born Shallow, e vlerësuar shumë, është vlerësuar si kolona më mirë origjinale. Interesante, The Favorite ka dominuar me 7 çmime, duke u bërë kështu pretendent për Oscar. Po, sepse në BAFTA edhe reflektohen shihet është një test i mirë. Akademia Britanike është një test i mirë për të parë se kush do të vlerësohet me Oscar. Megjithatë BAFTA nuk fitoi, The Favorite nuk e fitoi çmimin e filmit më të mirë, është Roma ai që është shpallur, duke e bërë Romën një kandidat shumë të fortë dhe do ta bënte atë nëse do të merrte Oscarin filmin e parë në gjuhë jo angleze, është në spanjisht që fiton Best Pictures. Alfonso Cuarón, regjizori i filmit të shpallur, regjizori më i mirë. Në fakt Roma është një film autobiografik për vetë jetën e Cuarón dhe e ka shumë për zemër vetë regjizori këtë filmin. Rami Malek është protagonisti i Bohemian Rhapsody, është shpallur aktori më i mirë, edhe ai bëhet pretendent kryesor për çmimin Oscar. Është vlerësuar, megjithatë deri më tani nuk mendoj që Rami Malek do të ishte fituesi, ka qenë surprizë fituesi i çmimit Oscar, por fitoria e BAFTA-s i jep atij një mundësi të mirë. Megjithatë do të shkojë fortë, është gare fortë. Ndërkaq që Lady Gaga, që ishte pretendente kryesore, u zhgënjye nga fakti që nuk mori BAFTA-n, e fitoi Olivia Colman për The Favorite. Megjithatë gjithçka mbetet për të parë. Për të parë, natyrisht, gjithmonë Oscarit janë një surprizë. Lady Gaga është gocë rritur, do ta menaxhoj. Nuk mund të fitojë gjithçka në fundit. Mirë, Rosalba, vërtet faleminderit, je shumë e çmuar për ne në këtë aspekt sepse na ndihmon për të kuptuar shumë gjëra. Faleminderit. Shëndetshme që ti ndjekim lajmet nga bota, gjithë zhvillimet, sepse jo vetëm ajo çfarë ndodh brenda vendit ka shumë rëndësi edhe jashtë saj. Kështu që do ta bëjmë këtë gjë çdo të premte e vazhdimisht. Lidhemi tani me redaksin Andy CNN për të parë se çfarë janë disa nga informacionet që kujtojmë, po, patjetër, po ndërkohë që edhe Erioni bëhet gati, le të kujtojmë pak sa edhe pyetjen që keni mbledhur në Facebook, pra do të flasim është e premte, ne zakonisht flasim për letërsinë, por duam të hapim pak sa këtë pyetje që kemi hedhur, pra për të kuptuar nëse ju keni një personazh të dashur, qoftë nga letërsia apo pse jo dhe nga kinematografia, personazh të cilit do doni të ishit apo do doni të ngjanit. Na shkruani sepse ka vërtet përgjigje interesante, do të lexojmë pas pak, por ndërkohë le të informohemi sërish me Erion Dushin, e kemi atë në studion e lajmeve, edhe një herë tjetër përshëndetje Erion. Përshëndetje. Linja për ty. Faleminderit. Ambasada amerikane në Tiranë reagon për protestën e paralajmëruar të 16 shkurtit nga opozita. E drejta e qytetarëve për të mbledhur, për të bërë kërkesa qeverisë dhe për të protestuar për ndryshim pozitiv janë simbole të një shoqërie demokratike të lirë dhe të shëndetshme. Është një e drejtë që ushtrohet shpesh në Shtetet e Bashkuara, megjithatë kjo e drejtë duhet ushtruar paqësisht. Dhuna kundër njerëzve ose pronës është e papranueshme. Ne ju bëjmë thirrje të gjithë atyre që janë përfshirë në protestën e së shtunës dhe të gjithë udhëheqësve të politikës shqiptare të refuzojnë dhunën dhe të sigurohen që protestat të zhvillohen paqësisht dhe në mënyrë konstruktive, thuhet në reagimin e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Në të njëjtën linjë është edhe ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka. Është përfshirë nga debate salla e Kuvendit ditën e djeshme, edhe pse me një pikë në rend të ditës antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO, LSI e PD ishin përgatitur për një seancë të gjatë plenare, pas fjalës së Lulzim Bashës në foltoren e Parlamentit për protestën e nesërme. Kryeministri Rama e quajti atë një fëmijë që nuk di se ç'thot. E pas këtij komenti, deputeti demokrat Edi Paloka hodhi bojë në drejtim të kryeministrit,
që Garda e Republikës dhe Policia e Shtetit e quajtën solucion kimik të parapërgatitur e për këtë arsye ndaj tij nisi procedimi penal. Partia Demokratike ndërkohë paralajmëron se ky është vetëm fillimi i 16 shkurtit. Një 49 vjeçare identifikuar si Liria Xhepa u gjende vrarë mëngjesin e dieshëm në kodrat e Sharrës në kombinat. Nëna e 4 fëmijëve mendohet se është vrarë mbrëmjen e së mërkurës nga Dashamir Xhepa, kunati i saj, i shpallur në kërkim për shkak se nuk e lejonte që Liria të krijonte një lidhje të re dashurie pasi bashkëshorti i kishte vdekur 10 vite më parë. 2 prej djemve të 49 vjeçares janë emigrant dhe jetojnë prej vitesh jashtë shtetit, ndërsa një tjetër ndodhet në Burg. Ajo jetonte vetëm me djalin tjetër, adoleshent, ndërsa fëmijët thanë se kjo familje njihej si e rregullt. Përplasjet mes presidentit dhe kryeministrit të Kosovës për taksën ndaj mallrave serbe po shtohen. Ramush Haradinaj u kundërpërgjigj me ironi, por Osisa Hashim Thaçit, i cili pas takimit me ambasadorin amerikan në Prishtinë kërkoi pezullimin e tarifës, pasi në të kundërt tha se rrezikoheshin marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. Amerika flet vet, as presidenti, as unë dhe as dikush tjetër nuk është zëdhënës i Amerikës, tha Haradinaj. Përtej përplasjeve për taksën, liderët shtetëror të Kosovës janë dakordsuar në lidhje me platformën për dialogun me Serbinë. Merr fund epoka e superavionëve Airbus 380. Kompania europiane Airbus njoftoi se në vitin 2021 do të ndalë prodhimin e modelëve ikon dhe avionëve më të mëdhenj të pasagjerëve, me të cilat dikur premtoi të revolucionarizojë udhëtimin ajror. Vendimi u mor pasi një prej klientëve kryesor të Airbus, kompania ajrore Emirates, me bazën në Dubai, i reduktoi ndjeshëm porosit për avionët gjigant, avionët e kushtueshëm e patën të vështirë të konkurrojnë me modelet më të vogla dhe më efikase. Vendimi pritet të kushtoj vendin e punës nga 3.000 deri 3.500 personave. Kaq për momentin. Faleminderit për vëmendjen dhe miropafshim bashkë. Shumë faleminderit Erion për gjithë informacionin e ofruar. Unë dua t'ju kujtoj se gjatë ditës së nesërme aty CNN do të ndjek dhe do të përcjell tek ju protestën e opozitës. Do të jemi si thua në full force, të gjithë në gatishmëri për të sjell gjithçka që do të ndodhi nesër me imazhe, pamje dhe kuptim tek ju. Ndaj dua t'ju rekomandoj që ta mbani me aty CNN për protestën e nesërme. Mirë, ndërkohë që ndoqëm me informacione që na serviri Erioni, dua të kujtoj që mbas pak do të hedhim një tjetër vështrim edhe tek trafiku, pra për të parë se si është gjendja dhe nëse kemi apo jo një lëvizje të ngarkuar në trafik, por që gjithsesi përpara le të ndjekim sërish dhe të marrim tjetër informacion për se takon motit, pra për të kuptuar se si është natyrisht moti jo vetëm në Shqipëri, por edhe në rajon, pra dhe si gjithmonë Tanja na informon në lidhje me këtë. Tanja. Po, për sa i përket rajonit, kushtet e motit janë të favorshme, jo vetëm sot, por edhe në fundjavë, dhe në pjesën më të madhe të kontinentit evropian dominon moti i kthjellët, përjashtim bën zona veriu dhe verilindja, por edhe më pak ekstremi juglindor, ku do të ketë rreshje të pakta në veri dhe në verilindje do të ketë rreshje dëbore, ndërkohë në juglindje të kontinentit do të ketë shira dhe dëbor më në thellësi të territorit. Temperaturat mbeten të ulta në zonat lindore të Europës, ndërkohë vjon rritje e ndjeshme temperaturave në perëndim, por edhe në zonat qendrore, ku pritet të shënohet 24-25, kjo në perëndim. Ndërkohë edhe në zonat qendrore deri në 20 gradë Celsius, dhe këtë ndryshe është situata në lindje dhe juglindje dhe konkretisht dhe në Shqipëri, që presim që maksimumet të mos jenë më shumë se 14 apo 15 gradë Celsius. Kjo është gjithçka në lidhje me tablon kontinentale, por edhe rajonale të motit për ditën e sotme, por edhe për fundjavën. Shtoj që të dielën në mesditë vjen një sistem vranësirash në perëndim, së pari prek gadishtin iberik dhe gradualisht do futet në brendësi të territorit, por ne do të jemi edhe të hënën tjetër dhe në vijim në lidhje të drejtë për drejta dhe do të informojmë mbi këto kushte të motit për javën që vjen. Faleminderit Tanja. Faleminderit Tanja. Okej. Mi tregon tani edhe hartën e trafikut në kryeqytet, shikojmë se cilat janë ato kryqëzimet e rrugë që paraqesin më shumë probleme për ju. Ka filluar të skuqet. Po, mund të shikosh se si ndryshon ngjyra atje, por rruga Teodor Keko pra, Unaza e Re, është me probleme. Në të dy anët e saj mund të shikoni se ka të kuqe dhe portokalli, që do thotë vonesa në trafik. Ky është informacioni i cili mblidhet përmes Google-it dhe gjithë njerëzit që ndodhen aktualisht në trafik dhe përpunohen në kohë reale. Gjithashtu mund të shikoni se rruga e Dibrës ka ngarkesë, ndërsa shkon drejt në Kaçeve, është Unaza në zonën e stacionit trenit dhe Don Boskos që është ngarkuar, gjithashtu rruga Dritan Hoxha dhe rrethrotullimi i Zoguzi paraqet probleme dhe është e ngadalt tani në mëngjes, kështu që
Ky informacion shpresojmë t'ju vlej edhe t'ju shërbej sa bëni gati. Do të jeti dobishëm gjithsesi. Mirë, ndërkohë ne do të lidhemi sërish me studion e lajmeve. Kemi atje Kristin për të marrë të tjera informacione, në mos gaboj lidhur edhe me kampionatin shqiptar, kështu që e kemi, besoj Kristin e kemi, po. Kristi, linja për ty. Mirë, atëherë do të shohim se çfarë ndodh me futbollin këtë fundjavë, cilat do të jenë ndeshjet kryesore. Rikthehet kampionati shqiptar. Java e 22 e kategorisë superiore nis këtë të premte me ndeshjet e orës 18, ajo ndërmjet Teutës dhe Kuksit. Një duel direkt për Kreun, me Teutën që kërkon fitoren e parë pas 4 barazimeve dhe Kuksin që synon të harrojë humbjen me Tiranën. Për secilën skuadër humbja rrezikon të nxjerrë nga gara për titullin, pasi do ta largonte edhe më tepër nga Partizani kryesues. Dërsa fundjava e futbollit evropian do të nisë me duele interesante dhe të rëndësishme për skuadrat që pretendojnë. Juventus është 11 pikë larg Napolit dhe në letër e pret një sfidë lehtë përballë Frozinones në mbrëmje. Bardezin nuk kanë ndërmend të tolerojnë asgjë. Për Allegri ndaj Frozinones do të jetë një test i rëndësishëm për të parë gjendjen e skuadrës përpara ndeshjes ndaj Atletico së Madridit. Por ndryshon situata tek Bayern Muniut, bavarezët udhtojnë drejt Augsburgut, ku 3 pikët janë jetike. Në rast fitoreje, kampionët e Gjermanisë do të shkonin në vetëm 2 pikë larg Dortmundit kryesues dhe do të shtonin presionin tek verdezin duke parë edhe humbjen e rënë në mesjavë ndaj Tottenham në Champions League. Ndërkohë në kampionatin francez, Lyon do të presë në shtëpi Guingampin e vendit të fundit. Skuadra e trajnerit të Genesio ndodhet në vendin e tretë në garën për të ruajtur vendin e fundit që të rrugon në Champions League. Saint-Étienne është vetëm 3 pikë larg, një pozicion më poshtë dhe presioni është gjithashtu i madh. Këto ishin sa i përket edhe kësaj hapësire sportive, do të rikthehemi pas pak me lajme interesante jo vetëm nga futbolli. Super. Shumë faleminderit Kris për gjithë informacionin e ofruar nga zona e sportit. Ne do t'ju lëmë me këto foto të shkruara nga fotoreporter në mbar globin, të cilat janë konsideruar si disa prej imazheve më të rëndësishme të ditës së djeshme. Ndjekim. Jemi sërish së bashku, ora është 8:03 minuta, jemi drejt për drejt në A2CNN me Dita Jonë. Është momenti për të analizuar paksa ngjarjet e politikës, aq më tepër që kemi një javë e cila kulmon me ditën e nesërme, ditën e shtunë, pra ku pritet dhe protesta e opozitës, dhe për të trajtuar pikërisht këtë çështje dhe për të bërë një analizë të tyre jemi me producentin e A2CNN, Dorian Kodrën. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në emisionin tonë, natyrisht për të kuptuar diçka, por le ta nisim tek ajo që na la shihen e ditës së dieshme, që zakonisht dita ente është në parlamenti, aty ku natyrisht asnjëherë nuk jemi indiferent, sepse dhe ndodhin dhe ngjarje që nuk të lënë indiferent, duke që ka shumë aksion në sallën e parlamentit. Si do duk, si mund ta analizojmë atë çka ndodhi dje? Mendoj se pamjet që pam në televizion ishin kishte më shumë spektakl se sa politik, mënyra tragjike me cilën u trajtuan. Vetë Edi Rama tha që unë jam mësuar me bojë në reagimet e tij më pas. Mendoj se veprimi, akti i Zotit Paloka duhet parë në tre këndvështrim.
Së pari është një mlef i tij personal për gjithë talljet që zoti Rama i ka bërë Palokës, për mënyrën e tij se si flet, faktin që nuk shqipton dot fjalën s. Ai tha që nuk është në fakt, e hodhi poshtë këtë. Dje Nuk ishte një reagim për Palokën, tha, po e bëra këtë gjë për qytetarë. Zoti Paloka mund ta thotë diçka të tillë, megjithatë për mendimin tim ai vetë ka dashur t'ia kthejë një përgjigje Edi Ramës për gjitha detaljet që u bë. Pra po thonë që ka një ofezë, po quaj një lëndim personal që Paloka e ka patur, sepse njerëzit një gjë që nuk ndoshta publiku nuk e shikon e dëgjon as ne, vazhdimisht është edhe shumë prej bisedave që ata bëjnë në kuvent, fjalëve që i hedhin njëri tjetrit që nuk dëgjohen, po themi në mikrofonat dhe kamerë. Ju e keni trajtuar edhe këtu në mëngjes atë foto që u bë virale të zotit Rama, që shqipton fjalën th nga larg. E gjithë kjo është diskutuar kaq shumë në rrjetet sociale saqë zoti Paloka absolutisht mendoi unë duhet jetë prekur, edhe personalisht, përtej faktit që ishte një deputet. Edhe Partia Demokratike në një reagim që pati tha që veprimi i tij për të hedhur Edi Ramës boj ishte si kundërpërgjigje ndaj bullizmit që kryeministri ka treguar gjatë këtyre ditëve në seancat parlamentare. Megjithatë përtej kësaj, ai veprimi i zotit Paloka, fakti që i hodhi bojën Edi Ramës në gojë, në fytyrë, e bëj atij si publikisht e shenjoi, e njollosi atë, është edhe një veprim që një mesazh që jepet gjithë protestuesve ditën e nesër. Duhet thënë që kushdo që del në protestë, për të cilën diskutohet, flitet se mund të ketë dhunë etj, ka dilemat e tij, nëse çfarë mund t'i bëj qeverisë, çfarë mund t'i bëj policëve që do të ketë përballë, si do të dalë aty dhe të shkel ligjin. Mesazhi i zotit Paloka dhe gjithë opozitës është shembulli që kësaj qeverie mund ta godasësh direkt Edi Ramën dhe sërish nuk do të ketë pasojë, pra për të nxjerrë frikën e tyre. Dhe mënyra e tretë për ta interpretuar sipas mendimit tim është edhe gjithë paragjykimi që ka mbi opozitën për faktin që kjo protestë bëhet që nesër të ketë një marrëveshje Basha Rama tjetër. Dyshimet janë tek çdo kush që diskuton për protestën e nesërme. I kujtohet marrëveshja që Basha pati me Ramën në 18 maj. Pas një proteste maraton, pas çadrës, pas 90 ditëve para kryeministrisë, pas një sakrifice të madhe, Basha e hodhi të gjithën poshtë, duke marrë disa drejtori, disa ministri etj. Fakti që Rama u sulmua personalisht, ju e pat reagimin e tij, ishte goxha i acaruar, ishte goxha i nervozuar pas asaj që u bë. Totalisht, po. Është për të thënë që jo, tashmë palët janë ndarë. Nuk do të ketë një marrëveshje tjetër. Këtë që Basha përpiqet ta thotë në çdo takim që ka pasur dhe që Rama ja hedh poshtë në takimet e tij. Nëse dëgohet kryeministri Rama gjatë takimeve që ka pasur para kësaj proteste, ai gjithmonë tallet, ironizon zotin Basha, duke thënë që ai e bën protestën për t'u takuar me mua. E bën protestën për të pasur një marrëveshje tjetër. Sulmi personal ndaj zotit Rama tregon që jo, palët tashmë janë ndarë. Opozita është aq larg saqë e sulmon edhe personalisht dhe nuk do të ketë një po themi një zhgënjim të tillë siç ai i 18 maj. Pra ti analizon në tre aspekte, mund të jetë ka pjesën personale të Palokës, është një mesazh edhe shembull për protestuesit në ditën e nesërme deri ku mund të shkonin, gjithashtu do që të përcjelli mesazhin që nuk ka dashuri mes nesh dhe Ramës. Kjo nuk do të ketë më një zhgënjim si ai. Po në qoftë do të kthehemi për të kaluar dhe për të vjuar paksa edhe tek protesta që pritet nesër, opozita po e reklamon si ose të paktën pretendon që do të jetë protesta më e madhe këtyre 30 viteve të fundit dhe që natyrisht pritshmëritë rriten akoma dhe më tepër në këtë aspekt. Cili do të ishte skenari më ideal, le të themi, që kjo protestë vërtet të quhej një sukses i opozitës për mendimin tënd? Suksesi i opozitës nëse në ditën e hënë, zoti Rama thoshte unë do të jap dorëheqje. Gjë që besoj se asnjë nuk e beson që do të ndodh. Asnjë nuk e beson do të ndodh diçka e tillë. Megjithatë, mendoj që opozita e ka fryrë aq shumë situatën, i ka rritur aq shumë pritshmëri. Para një javë pak besonin që do të largohet Edi Rama, do të kemi sërish një krizë të madhe etj. Por për mendimin tim, duke dëgjuar eksponentët e opozitës ditët e fundit, ju ma kujtuat edhe deklaratën e Monika Kuryemadhit, ose largohemi ne të dy. Po pra. Javën e kaluar ose do largohet Rama. Që i kërcënim për gjithë popullin.
Duke thënë diçka të tillë, tashmë edhe ato nuk kanë zgjedhur. Unë besoj se do të provokojë një krizë. Nuk e di nëse do t'ja arrijnë fakti që të largojnë Edi Ramën, por një skenar i mundshëm, të paktën nga sa mund t'i lexoj unë deklaratat e tyre për mendimin tim që të mos bëjmë dhe fallxhorin tani. Por mund ndodh një rrethim i kryeministrisë ditën e nesërme, një rrethim që do të zgjas për disa ditë, ndoshta edhe për javë, dhe që do të ketë si qëllim kryesor të mos lejohet Edi Rama të hyjë në zyrë. Duke mos e lejuar kryeministrin të hyjë në zyrë, opozita në një farë mënyrë e delegitimon atë, e zhvesh nga funksioni. Është simbolike Dori, sepse mund ta bëjë nga një zyrë tjetër. Sa mund të rrijë Edi Rama pa shkuar në zyrën e tij, pa ushtruar detyrën, pa bërë mbledhjet e qeverisë. Qeveria për herë të parë në një restorant peshku le të kështu që mund vazhdoj gjithsesi, është vërtet. Në logjikën e Edi Ramës nuk është problem. Ai dje deklaroi që unë nuk e konsideroj kryeministrin si një kala. Nuk do të shkojë në zyrë ditën e shtunë për të provokuar. Do të jetë në Vlorë në një takim tjetër. Natyrisht. Po mirë, kjo sepse ka dhe diçka tjetër. Nga ana tjetër, pra, Lona sa po e përmendi, opozita ka dashur ta paraqesë këtë si një protestë e cila do të jetë ndoshta më e madhja në 3 dekada, shumë mirë. Në anën tjetër, kanë dashur ta paraqesin si një protestë që do të jetë e dhunshme. Më dëgjova shumë eksponentë socialistë që përsërisin që kjo do të jetë një protestë e dhunshme, duke ngritur kështu një tjetër alarm, po e quaj, edhe natyrisht tjetër version. Çfarë mendon se ata kanë si qëllim të bëjnë? Duke thonë që kjo do jetë protesta më e madhe në 30 vite të tjetër, në çdo protestë që bën opozita, thuhet që kjo ishte protesta më e madhe, ishte një protestë historike, ishte një protestë me 500.000 veta në bulevard, 500.000 në shesh etj etj. Sidomos zoti Berisha reklamon diçka të tillë, i përdor këto numrat në her pas here, ndonjëherë duke tepruar, duke qenë as pak i besueshëm. Por nga ana tjetër, fakti që kjo do të jetë një protestë e dhunshme, në përgjithësi është përhapur nga deputet apo mbështetës së Partisë Socialiste. Pse? Që qytetarët një formë dekurajimi për qytetarët, për jo militantët, për jo simpatizantët e partive që të mos shkojnë në këtë protestë. Megjithatë, sipas mendimit tim, nëse kjo do të jetë një protestë e dhunshme apo jo, këtë nuk mund ta them, sepse do të varet shumë dhe nga reagimi i policisë. E cila nuk ka dhënë lejen apo jo, ose të paktën e ka kufizuar protestën thjesht përpara kryeministrisë, mos gaboj. Policia nuk ka dhënë leje dhe për mendimin tim ka pasur një nga njoftimet më banale, mund të them. Sepse disa herë njoftimet e policisë para protestave kanë qenë provokuese, kanë qenë për dekurajuese për qytetarët. Ndërsa kësaj radhe kishte do të ketë element kontingjenti do të marrin pjesë në protestë, do të ketë aktor të tretë që do të marrin pjesë në protestë. Deklarata që më shumë janë politike se sa i qofshin të vërteta këto gjërat nuk duhet të ishin pjesë e një deklarate të policisë, po e quaj. Kisha edhe një kuriozitet të fundit, sepse çfarë demokratët kanë deklaruar lidhur me protestën, është shumë i gjatë me çfarë socialistët deklaronin para protestës 21 janarit. Mbajmend kryeministri ka qenë në televizion të njëjtën para asaj të premte, dhe tha që kur u pyet se ç'do të ndodhte eksaktësisht, thanë, "Nuk di ç'do të ndodhte eksaktësisht, sepse populli do ta marrë në dorë." Dhe ka qëndrime të ngjashme të një lloj paparashikueshmërie që thuhet asnjë nuk e dim se ç'do ndodh eksaktësisht, por kjo është një protestë e fortë, do të jetë më e madhe. Mendoj që Edi Rama para 21 janarit pat një deklaratë goxha më të fortë. Nëse duhet të kalojmë mbi kufoma përmend të vrarët etj etj. Në këtë rast demokratët janë shumë të qartë, nuk do të ketë 21 janar, protesta do të jetë paqësore, por nëse policia do të provokojë, atëherë do të marrë përgjigjen që duhet. Megjithatë, ka deklarata të zotit Basha që mund të interpretohen si nxitje të diçkaje më shumë se sa një protestë paqësore, siç ishte ajo për shembull që përtej policëve të korruptuar, të keq paguar janë pushtetarët e korruptuar. Pra Basha shet përtej vijës që policia ka në rrethimin e kryeministrisë. A do t'i bëjnë thirrje, a do t'i nxisin, a do t'i kenë të organizuar, a do t'i kenë të paguar, a do t'i kenë të nxitur protestuesit Partia Demokratike, opozita, që të shkojnë përtej murit që nuk ekziston më të kryeministrisë, por përtej gardhit të policëve, këtë
personalisht nuk e besoj. Unë mendoj që kryeministria do të rrethohet dhe do të qëndrojë e rrethuar. Por që do të edhe unë besoj që do të jetë një protestë paqësore. Ky është një skenar i mundshëm. Në përgjithësi. Megjithatë, nga ato që dëgjojmë nga mënyra si e përshkruan zoti Basha, si e përshkruan zonja kryemadhi Edi Rama, kriminal, të korruptuar, të çmendur, që ka marrë peng vendin e tjerë që qeverisë me grusht oligarkësh. Ky njeri që ata përshkruajnë nuk mund të meriton dhunën. Qartë. Por se a do të shkojnë deri në fund? Po, megjithatë kemi edhe deklaratat e ndërkombëtarëve, të cilët paktën ambasadat amerikane le të themi mshon faktit të jetë paqësore dhe që faktit që gjithë secili ka të drejtën të protestojë, por më lejo të them gjithashtu që gjithë qytetarët amerikanë në Shqipëri kanë marrë emailin e paralajmërimit. Edhe pse në fakt në shtyp hera parë ndoshta që kjo nuk është një rutinë. Kjo është rutinë. Ka ardhur emaili, domethënë. Të shikojmë se çfarë do ndodhi vërtet. Protestat për mendimin tim janë gjithmonë pozitive në Shqipëri, qoftë kur bëhen nga partitë politike, qoftë kur bëhen nga studentët. Madje duhet të thotë që protesta e studentëve kanë nxitur akoma më shumë protestën e opozitës, sepse duke parë që rezultatet që dha protesta e studentëve, opozita e sheh që në një farë mënyrë ka dalë në plan të dytë, sepse studentët bënë protestë shumë bukur dhe arritën ndryshonin 8 ministra. Ai do të ishte shpresa, me thënë drejtën. Për një protestë që shumë bukur, që shumë kreative, që shumë domethënëse, që ka edhe art dhe instalacione, që shpreh mesazhe shumë të forta që akuzon për çfarë është për të akuzuar, por që i bën gjitha këto në forma civile të protestës. Por ashtu siç kishin drejt studentët protestonin për ato që kërkonin, ashtu ka drejt në fundit edhe një demokrat, militant, LSI-e, simpatizant, edhe këto kanë drejt protestojnë dhe drejta e protestës. Në demokraci janë që të gjithë. Shikojmë nesër se çfarë do ndodhi, siç e kemi thënë dhe gjatë ditës së sotme, në A2CNN do të keni mundësi të ndiqni hapasapi protestën e ditës së nesërme në transmetimet tona live, në lidhje me gazetarët në terren dhe gjithçka që do të jetë e mundur për të transmetuar pra në ekranin e televizionit ton. Dorë faleminderit që ishe me ne. Shumë faleminderit Dori. Dorian Kondracion Zotrin, producent këtu në A2CNN për të na ndihmuar të japim kuptim këtyre gjërave dhe janë realisht biseda me vlerë. Ne çfarë kemi tani? Tani do të marrim një shkëputje të vogël, kujtojmë natyrisht edhe pyetjen që kemi hedhur në Facebook për sa i takon personazhit tuaj më të dashur nga filmat apo nga librat që keni lexuar. Pas pak do të jemi me Erioni me rrjetet sociale dhe më pas do të flasim pikërisht për librat dhe do t'ju sugjerojmë një libër shumë interesant për lexuar në këtë fundjavë. Por rikthehemi shumë shpejt. Jemi sërish së bashku këtu në A2CNN në Dita Jonë, është momenti tani për të shfletuar paksa dhe rrjetet sociale, aty ku gjithçka ndodh, aty ku gjithçka komentohet edhe për bën dhe lajm se jo her pas here. Dhe për këtë kemi Erion Dushin këtu në studio për të ndihmuar për të kuptuar dhe për të shfletuar mediat online ose rrjetet sociale. Më lër të shtoj kësaj fjalisë tënde, aty ku gjithçka merr spunto për të bërë lajm. Se jo, tani më aty ka kaluar. Se fillon mjafton një shashk në rrjetet sociale dhe automatikisht gjithë pjesa tjetër pastaj mbulohet, zgjerohet e derisa bëhet një bombë që uroj nesër të jetë rregull. Të shikojmë, mirë. Ka qenë një deklaratë e orëve të fundit të ditës së dieshme nga Joseph Daul. Joseph Daul, për të gjithë të rishikuesit që ndoshta nuk e njohin, është kryetari i Partive Popullore Europiane. Ai ka nxjerrë një status në rrjetin social Twitter kundër të tjerë shkruan që jam i shqetësuar për gjendjen e demokracisë në Shqipëri. Zgjedhjet e ardhshme duhet të jenë të lira dhe të ndershme, blerja e votave është e papranueshme. Drejta e opozitës duhet të respektohet në parlament, duhet më shumë punë për të luftuar krimin dhe korrupsionin, duke përfshirë dhe implementimin e ligjit të dekriminalizimit. Ishte ky statusi që zoti Dol hodhi në rrjetin social Twitter, një status i cili ka marrë më njëherë vëmendjen e Endri Fugës, që është këshilltari i kryeministrit, i cili në përgjigjen e tij thot zoti Dol ndër të tjera se këto të drejta, duke vënë në thonjza këtë fakt, të opozitës tonë u ushtruan sot më së miri në parlament, supozohej që të ishte një sesion parlamentar mbi Maqedoninë e Veriut, por deputeti i Partisë Demokratike hodhi, mendoj se ishte më e zgjuar të hidhte disa boj në drejtim të kryeministrit, shoqëruar gjithashtu dhe me foton përkatëse.
nuk ndalet me kaq, pasi Partia Demokratike, duke qenë se ky ishte një status i cili shkonte më përshtat kauzës së Partisë Demokratike, donte ta çonte më tej dhe ky lajm është përhapur nga të gjithë elementet e Partisë Demokratike, përfshi këtu edhe ish kryeministrin që ju e dini e kam shumë qejf në postimet e tij të shpeshta në rrjetet sociale, por Gerti Bogdani ka dhënë një tjetër shtesë përgjigjes së Endri Fugës në lidhje me këtë çështje, duke shtuar më tej se gazetaria investigative dhe përgjimet e telefonatave tregojnë që nuk ka zgjedhje të lira në Shqipëri. Blerja e votës dhe krimi organizuar shkatrojnë demokracinë dhe sjellin gjithashtu në fuqi njerëz të papërgjegjshëm që nuk duan t'ia dinë as për Maqedoninë e Veriut dhe as për stabilitetin e pjesës tjetër të Ballkanit Perëndimor. Partitë Popullore Europiane gjithmonë mbështesin demokracinë, mbyllet kështu statusi në Twitter i Gerti Bogdanit, i cili më poshtë e shoqëron edhe me tabulate dhe përgjime telefonike të disa ditëve më parë, le të përfshim këtu, jemi në ditët e fundit të janarit, ku zëri Amerikës hodhi në qarkullim edhe disa investigime të një gazetare, Klodiana Lala, e cila tregonte tabulate telefonike të disa pjesëtarëve të bandave të Shijakut me kryebashkiakun e Durrësit, Vangjush Dakon, për blerjen e votës. Dhe duhet të themi që jemi shumë pranë zgjedhjeve të tjera elektorale, pavarësisht se nuk ka ende kandidat për të gjitha qytetet, jemi në këtë luftën ku opozita e bashkuar tani më, sepse lufta nuk po bëhet vetëm për protestën sikurse është zoti Basha që del në përrethe, por edhe në komisionet hetimore apo të gjitha komisionet e kuvendit, është edhe Lëvizja Socialiste për Integrim që po kërkojnë tani më largimin e Edi Ramës dhe zëvendësimin e tij me një kryeministër të përkohshëm që do të çojë vendin drejt zgjedhjeve. Diçka ndoshta që mund të nënvizojmë në këtë segment tani është që pavarësisht botimit nga zëri Amerikës dhe birën të përgjimeve që drejt për drejt implikojnë, po themi, Bashkinë e Durrësit me blerje votash dhe këtë bandën, nuk ka patur një reagim qartë apo adresim të kësaj nga kryeministri Rama. Patjetër, është kaluar në heshtje dhe të gjitha këto kalohen nëpërmjet dhe kjo është ajo që faktikisht edhe gjatë ditës së dieshme dhe gjatë seancës plenare, të gjithë veprimin e Edi Palokës në parlament, opozita donte ta shprehte me ato sjellje që Edi Rama bëri javën e kaluar, kur duhej që në parlament të flitej pikërisht për këto përgjime që kishin dalë dhe për këto fakte tronditse për lirinë e votës në Shqipëri, që është një drejtë themelore. Sepse e di pse e them këtë gjë, sepse detyrimi për të adresuar çështjen nuk është vetëm ndaj opozitës, sepse gjithashtu cenohet qytetari. Unë nuk dua që kryetarin e bashkisë të ma zgjedhin bandat e qytetit. Kjo është dhe kjo është një çështje të cilën kanë përgjegjësi ndaj qytetarëve me radhë të parë. Është ajo pra që thuhet që opozita ka vetëm të drejtën e fjalës, ndërsa për gjithë pjesën tjetër pastaj duhet të mendoj mazhoranca dhe qeverisja. Mirë, do të ecim më tej, një tjetër eksponent tani më i Partisë Demokratike, sepse deri disa kohë më parë ishte i partisë së vet, Gens Pollu ka shkuar më tej në përgjigje të kësaj çështje dhe këtij shqetësimi mbi demokracinë në Shqipëri që ngre zoti Dol, ku thot faleminderit presidenti Dol për mbështetjen tuaj, nuk ka zgjedhje të lira, nuk ka demokraci dhe stabilitet, nuk ka luftë kundër krimit dhe korrupsionit dhe nuk ka ecje përpara drejt Bashkimit Evropian. Të luash me ndryshimet e kufirit është destabilizuese për rajonin dhe Bashkimin Evropian, shkruan ai në statusin e tij. Do ta lëm pas këtë temë, do kalojmë në të tjera çështje. Nesër është dita e protestës, një protestë e cila është paralajmëruar prej kohësh nga Partia Demokratike. Kohët e fundit zoti Basha i ka shpërsuar tonët në drejtim të kryeministrit dhe qeverisjes së tij, dhe nesër do shohim se çfarë do të ndodh, sikurse e thatë edhe ju kur ishte edhe Dorian Kodra këtu së bashku, po fol e prekët pak të gjithashtu dhe reagimin e ambasadës amerikane në lidhje se si duhet të shkojë protesta nesër, por gjithashtu edhe të Bashkimit Evropian nëpërmjet Luigi Sorekës që patën një reagim të drejtë për drejtë. Do ta kalojmë të statusin, sepse ky është statusi që lidhet me hedhjen e bojës dje në parlament, ku kryeministri i drejtohet njerëzve duke thënë faleminderit për mesazhet, ishte diçka që duhet të kalohet edhe nuk ishte e pranueshme. Nesër kryeministri nuk do të jetë në Tiranë. Ky është fakt, lajmi është bërë i ditur nga Damian Gjiknuri, i cili nëpërmjet një fotoje dhe posti në rrjetin social Facebook shkruan ndër të tjera se në kuadër të takimeve publike të turit Bashkia që duam, kryeministri Edi Rama do të jetë të shtunën në qarkun e Vlorës. Është kjo që e përmbyll faktin e protestës ditën e nesërme. Do ta kalojmë dhe çështjen e protestës për ta mbyllur ashtu sikurse duhet, për ta mbyllur me një foto të bukur. Do ta kalojmë edhe këtë status, sepse ky lidhet pikërisht me çështjen e protestës dhe qeveria që ka
kërkuar nëpërmjet agjencisë rrugore. Nëse do mund edhe ta mbajmë atë statusin, po më pëlqente toni i Partisë Demokratike në Twitter kur fliste për demokracinë, standardet zgjedhore etj. Pashë deputeti Hasa sërish përmend një të smur psikik etj. Daje kalova sepse është diçka që nuk duhet. Ka tonë që i rri PD-s, ka tonë që nuk i rri PD-s. Nuk kemi pse japim hapësirë këtyre vërtet. Mendore është shumë. Ne kemi folur dhe ndaj desha ta kaloj atë pjesë sepse e kemi rikthehemi pak tek Shën Valentini dje. Pak te festa. Dhe nuk e di pse përveç fotove të shumta që ne i kemi postuar gjithashtu edhe në faqen e internetit a2cnn.com të njerëzve, çifteve të cilët dilnin për të festuar, fotove të ndryshme që bëheshin duke filluar që nga instalacionit e Bashkia e Tiranës e deri te instalacioni tjetër që është bërë në parkun e liçenit artificial. Përveç atyre fotove, një foto më bëri shumë përshtypje. Ju e dini, e kam pikë të dobët këtë pjesën e postimeve të tij në rrjetin social Facebook. Është forma e dashurisë në atë moshën e tretë që e themi ne që e shijon më së tepër me di tani se si duhet kalosh për të arritur deri aty dhe si mund ta perceptosh, gëzuar Shën Valentinin, ditën e fuqisë hyjnore të njerëzit, shkruan Sali Berisha në rrjetin social. Është vërtet një çift shumë simpatik, të themi të vërtetën. Bashkëpunojnë. Kështu që Erion, shumë faleminderit për gjithçka që sollen nga rrjetet sociale. Ne do të shkojmë për të takuar edhe një herë Kris Martiron, do të marrim fundin nga sporti. Megjithatë unë mendoj duke qenë se po mund të lexosh ato. Unë vetëm të kujtoja që pas pak do të kemi këtu Agim Baçin me cilin do të flasim mbi librin e huaj që është rekomandimi ynë për këtë javë. Na kanë shkruar në fakt edhe pëlqejnë disa komente, për shembull Blendi thotë që një nga personazhet që më pëlqejnë është Nicolas Cage te Gone, 60 Seconds. Është njëri me makinë të shpejtë. Sa duket i pëlqejnë le të themi persona ose njerëzit aktiv, nëse kemi pyetur se cilët janë personazhet me cilët identifikoheni, personazhe librash apo filma që ju kanë pëlqyer veçanërisht. Ndërkohë që Elona thotë më pëlqen shumë thotë personazhi Maja në librin 1/10 në qytetin e vogël Kiruna në Suedi ndodhet miniera më e madhe e tjera pra tregon pak a shumë subjektin e librit dhe thotë se Maja është një vajzë adoleshente dhe në çdo faqe njihemi me përjetimet dhe dilemat e saj, një libër fantastik i përkthyer nga Nertila Koka. Pra, i përkthyer nga Nertila Koka. Natyrisht përdesa vjen do të jetë një autor suedez ku ajo ka jetuar për vitesh dhe me sa duket e ka përkthyer dhe këtë libër, pra është një sugjerim interesant, ndoshta ajo është shumë i njohur nga shqiptarët, por gjithsesi e shikon vetëm te ky personazh, Elona dhe na e sugjeron. Takojmë tani Kristin, i cili ka informacionet sportive. Krist, linja është për ty. Po Blendi, jam sigurt që do të pëlqejnë shumë informacionet e këtij sektori, pasi janë me të vërtetë argëtuese. Kylian Mbappé nuk është unik në llojin e tij. Në Francë është zbuluar një talent 11 vjeçar, i cili ka karakteristika të përafërta, si dhe të njëjtin emër dhe mbiemër me yllin e Paris Saint-Germain. Kylian Mbappé i vogël luan me Roussillon Brie, klubi i parë nga ku ka marrë famë edhe Paul Pogba. Mbappé është një tifoz i parizienëve dhe ëndërron që një ditë luaj për krah Mbappé së madh në skuadrën e parë. Mund të cilësohet muri mbrojtës më i çuditshëm në botë. Imazhet vijnë nga kampionati australian i futbollit për femra, në ndeshje ndërmjet Brisbane dhe Sydney. Gjatë një goditje dënimi të rrezikshëm pranë zonës, futbollistët e Brisbane nisen të ulen dhe ngrihen duke krijuar një tjetër metodë të pazakontë për të mbrojtur. Lëvizjet e tyre i arritën qëllimit pasi kundërshtarja gaboi, ndërsa ekipi vendas fitoi 2-1. Rivaliteti mes River Plate dhe Boca Juniors u kuptua realisht në finalen e Kupës Libertadores në fundin e vitit 2018. Këtë herë një tifoz i Bocës po vraponte me fanellën e skuadrës së zemrës, por bëri gabimin fatal që në momentin që itinerari i tij kaloi nga stadiumi monumental. Ky është tempulli i River Plate-it. Reagimi i tifozëve të Millonarios nuk mungoi dhe u nevojit ndërhyrja e policisë. Nga ana e tij tifozi i Boca Juniors u detyrua të largohej pa bluzë nga vendi ngjarja. Shohim pak tani nga jeta e Floyd Mayweather mes arit dhe parave. Në videon e fundit boksiri tregon luksin e tepruar mes të cilit jeton. Përfitimet nga boksi kanë qenë të jashtëzakonshme për kampionin e pamposhtur, i cili nuk ja kursen vetes luksin mes koleksionit të shtrenjtë të makinave, avionëve privat, valizheve me para, gjerdanëve të pafundme tashmë edhe me një gotë floriri si të ishte një mbret i vërtet. Mirë, këto ishin të gjitha zhvillimet sportive edhe për ditën e sotme. Faleminderit Kris.
Faleminderit Kris për informacionin që na dhe gjatë ditës së sotme nga fusha e sportit. Mirë, është momenti tani për të rilidhur sërish për herë të fundit me Tanja Porin për të mësuar dhe për të bërë një përmbledhje natyrisht jo vetëm për Shqipërinë, për rajonin, aq tepër pastaj që paraprin paksa edhe fundjavës, kështu që Tanja do na informoj si për herë në këtë takim të fundit. Po, shumë shkurtimisht rikujtojmë ditën e sotme, rrezikohen vrasia do të ketë në zonat malore, nga veriu deri poshtë në juglindje, por rrezikohet vetëm ekstremi verior edhe zonat veriindore nga rishit të pakta dëbore, ndërkohë pjesa tjetër e territorit mbetet kryesisht me kthjellime, ndoshta vrasia kalimtare do të ketë gjatë mesditës dhe pasditës. Dita e shtunë dhe e diela vijojnë kryesisht në dominimin e motit të kthjellët në të gjithë territorin shqiptar. Vrasia do të jenë kalimtare në pjesë më të madhe të territorit, më të dukshme në zonat malore dhe kjo gjatë orëve të pasditeve, si të shtunë dhe të dielën. Përsa i përket temperaturave, temperaturat sot janë rritur lehtë në orët e mëngjesit, një rritje lehtë vijon dhe në mesditë, ndërkohë e shtuna sjell një rënje me 2-3 gradë, rënje e cila do të rikuperohet sërish të dielën. Megjithatë, rikujtojmë që nga e hëna dhe tuti ka një rritje më të ndjeshme të temperaturave. Konkretisht, sipas vlerave minimale dhe maksimale, dita e sotme pritet të shënojë nga -4, -5 deri në 15 gradë Celsius maksimumi sot. Nesër tham ka një rënje nga 12-13 do të jetë maksimale në rang territori dhe mëngjesi shkon diku në -7. Dërsa dita e dielës sërish rikthehemi në vlerat -4, -5 me ulta në rang territori dhe kjo kryesisht në zonat verilindore dhe më pak në juglindje të territorit dhe maksimumi jo më shumë se 14 gradë Celsius. Ky është informacioni i motit për sot dhe për fundjavën për të gjithë territorin shqiptar. Do të jetë një fundjavë goxha e këndshme, e shtuna pak më freskët, e diela shumë kushte më komode të motit. Shumë mirë, pra le të themi një fundjavë për të shijuar ajo që na pret. Faleminderit Tanja për gjithçka që servir në emisionin ton. Mirë, ndërkohë do të marrim një shkëputje të vogël, ndoshta do t'ju lëm me Tiranën për të ardhur pastaj këtu në studio dhe për të folur me Agim Daçin. Kemi fotot e Tiranës. Mirë, në rregull, çfarë të doni ju? Gjithsesi do e lëm teleshikuesin në një shoqëri të këndshme me fotot këtë radhë, jo me pamjet e Tiranës, dakord? Dhe po thuaj Agim Daçin na pret pastaj në studio për të folur pikërisht për I huaj nga Camus, është libri që ju sugjerojmë për të lexuar sot, I serviru nga shtëpia botuese Fanoli. Ne kthehemi shumë shpejt, shihoni këto foto që janë me të vërtetë shumë të bukura dhe nuk ja vlen që të shikoni dhe nuk ja vlen që të humbin, le të themi kështu. Rikthehemi.
Mirë, zoja zotrin, kthehemi edhe një herë këtu në A2 CNN. Është koha tani të flasim pak për rekomandimin që kemi për ju çdo të premte. Ne kemi këtu në studio kritikun Agim Baçi, me cilin flasim për një libër. Sot njëri ndër botimet e shtëpisë botuese Fanoli, për cilën do të themi është një nga shtëpitë botuese që ka sjell sidomos përkthime disa prej kryeveprave më të rëndësishme botërore. Ky është I huaj nga Camus. I huaj nga Camus, që këti librin, po Fanoli e ka botuar që në 91, në fakt. Faktike botimin e parë dhe më të hershëm. Duket që është I hershëm sepse edhe I përdorur dhe I përdorur, I grisur, I bërë, por që disa herë është lexuar apo jo. Por fatmirësisht po më jep pagimi sepse vërtet jemi shumë kuriozë. Shikojmë botimin e hershëm dhe atë më të ri, shikoni pak. Natyrisht një libër disi I lodhur nga përdorimi I shpeshtë, le të themi kështu, por që me të vërtet shumë interesante. Natyrisht shtëpia botuese Fanoli ka bërë një punë të mirë ndër vite. Duket Paul Mersoni në kopertinë tjetër. Me një kopertinë, po jam mësuar me këtë, patjetër. Po le të futemi pak tek subjekti I kësaj vepre. Shumë e rëndësishme e Camus, ai është shprehur në njërin rast se çfarë ndodh atij, thotë ai, është çfarë ndodh atyre që nuk duan të luajnë lojën. Për mua Paul Mersoni është njeriu I absurdit, njeriu që nuk e di pse do, nuk e di pse e duan, nuk I di fare, domethënë nuk njeh asgjë rreth rrotull, nuk I bën përshtypje asgjë, madje që nga fjalia e parë, domethënë që sot më vdiq nëna, ndoshta ka vdekur edhe dje. Ose për shembull fjali të tilla që I thotë sot më thotë ai gardiani që ti ke 5 muaj në burg, çudita se më duket sikur kam një ditë domethënë dhe nuk kishte kohë. Pra ai është personi që I sotëm një paralajmërim I njeriut që të absurdit, që nuk e di pse do dhe nuk e di pse e duan. Nuk e di çfarë do, nuk e di çfarë duan tjerët. Edhe për krimin habitet pse e ka bërë, domethënë dhe të gjitha gjërat janë të tilla dhe dashurën kur e pyet që habitet pse e pyet a më don. Pra, domethënë në të gjitha raportet e veta, Paul Mersoni është njeriu të cilin ne duhet ta shqyrtojmë për ta padur larg jo afër. Në subjektin e librit, pra Mersoni merr njoftimin se nëna e tij ka vdekur dhe tek shkon në funeralin e saj, ndryshe nga ç'është pritshmëria ai është një franko-algjerian, por ndryshe nga ç'është pritshmëria ai është vetë autori. Ata I thonë do që ta hapim qivurin që ta shikosh, ai thotë jo dhe pi një kafe dhe cigare pranë qivurit. Çka ai alarmon njerëzit thonë ky burr nuk është duke bërë atë që pritet që të bëjë në këtë rast. Atë që kanë menduar ata për të bërë. Dhe në fakt, të gjitha këto veprime, që këtij duken kaq normale, në një gjyq, këto marrin një kuptim krejt tjetër, sepse ato e gjykojnë në bazë të pritshmërisë që kanë. Që kishin për një njerëz, për një ngjarje të tillë, siç mendojmë ne realisht që ka ndodhur diçka, domethënë dhe presim, pastaj e gjykojmë nëse qau shumë apo qau pak, qau mirë, qau keq. U çmend apo ishte shumë I qetë na bën përshtypje domethënë këto lloj pike. Dhe ai është një lloj pasqyre për të parë se si ne I gjykojmë gjërat. Po në fakt Paul Mersoni prandaj është kaq I rëndësishëm sot në letërsinë botërore. Për shkak të këtij lloj arsyetimi që ne bëjmë për të dhe që bën ai për vete. Dhe ndaj Camus domethënë jo thjesht se e çoi tek Nobeli, por mënyra se si solli një personazh kaq të rëndësishëm dhe kaq debatueshëm dhe e bën Camus shumë të lexuar, gjithmonë të lexuar. Sidomos në kohën e sotme ku individualiteti ka marrë një theks të jashtëzakonshëm, të përbotshëm në gjithë botën, dhe ne këtu e vuajmë konceptin e një individualiteti të thellë ku ne distancohemi nga shoqëria, dhe ne mendojmë se na intereson vetëm vetja jonë. Paul Mersoni duket sikur ka marrë shtëpi tani në Tiranë dhe në çdo kryeqytet të botës, Dhe prandaj është për të shqetësuar dhe ndoshta kjo është arsyeja pse I huaj Camus blen sugjerohet gjithmonë për lexim, për ta parë këtë personazh kaq të rëndësishëm. Dhe duke e lexuar dhe duke parë në fakt në bazë të kërkoj dhe ndjes që po hap librin tënd dhe po lexoj dhe shënimet që ti ke lënë këtu, sepse në fakt më përkojnë edhe me ato shprehjet dhe paragrafet që njerëzit mbajnë mend shumë nga ky libër, është pikërisht të gjithë njerëzit me mend e kishin dëshiruar pak a shumë vdekjen e njerëzve të tyre të dashur. Dhe ky paragraf le të themi I Camus gjithmonë përmendet, analizohet dhe duket sikur zbërthen dhe gjithçka. Të gjithë kanë menduar, por varet si I kanë menduar, të gjithë kanë menduar, por kur e themi, duket sikur bëjmë një shëmbje të asaj që është hyjnore, domethënë themi që ky do vdesi mamën, kujt nuk I ka shkuar mend që nuk do vdesi. Por ne nuk e themi se duket sikur shëmbëm diçka të madhe,
Sa për kuriozitet, ato shënimet janë time shoqe, jo të mund edhe. Me sa duket është libër që keni kaluar në familje. Por çfarë ndodh më tej është që Paul Mersoni shkon të takojë disa shok, ata kanë një shtëpi në plazh, dhe ndërsa këta ecin buzdetit, ndodh një konfrontim, është një vajzë midis, dhe ky në një moment, pa e kuptuar as vetë sepse, eksaktësisht nxjerr një armë, pra është një agresor me thik, ky nxjerr një armë, e qëllon dhe e vret. Dhe deri këtu jemi në pjesën e parë. Madje pjesën e parë ai nuk e më. As nuk e dëgjoj. E shtiu dhe 4 herë të tjera më pas, duke bërë këtë një vrasës gjakftot me 5 plumba mbi një viktim. Ai shkon tani dhe pjesa e dytë e librit është gjyqi që i bëhet këtij për një vrasje që ai e ka bërë në moment, edhe tani gjykohet edhe pse ishte aq i ftohtë në funeralin e tjemës. Shiko, domethënë, kjo është pra një diçka që vjen gati si e pa menduar fare. Edhe mënyra, ai s'është se ka ndonjë paragjykim kur thotë edhe për dhimbjen, edhe për shefin, thotë pse u habit ky që unë i marr leje, domethënë dhe për njerëzit që cilët i kërkojnë disa gjëra, disa që ne i bëjmë në një mort, domethënë, po ai i bën krejt ndryshe. Dhe të gjithë kjo natyrshmëri në gjyq kthehet në një proces krejt tjetër. Pra mënyra se si ne i lexojmë disa veprime në këndvështrime krejt ndryshme. Se si disa veprime tona në kohë të tjera marrin komplet kuptim tjetër. Ne na ka ndodhur të gjithëve apo jo. Ndaj dhe ky gjyqi është kaq i rëndësishëm te Paul Mersoni. Ne bëjmë veprime të përditshme, ndoshta shpesh pa i menduar. Vjen një proces kur duam t'i shpjegojmë, ato kanë marrë një kuptim krejt tjetër për ne. Kanë marrë një mund të gjendemi të habitur fare, domethënë që një veprim i joni është lexuar në një mënyrë kaq absurde. Në kështu që ky gjyqi duhet na kujtojë neve që ore i kemi menduar këto këndvështrimet e pafundme që kanë ndaj një veprimi tonë që ne duket sikur e bëjmë kaq natyrshëm, por për dikë tjetër nuk është kaq i natyrshëm. Dhe ai pastaj gjyq prapë vazhdon me të njëjtin ritëm, është po i njëjti person që i duken nuk i jep shumë kuptim atë që i japin të tjerët, dhe drejt degës se si shkon ai është krejt një habi, dhe mënyra se si merret me pristin. Vetëm ky është momenti i fundit, një dyzim i madh, një raporti. Në fakt është shumë interesante edhe fati i këtij libri, sepse ndërkohë që Le Monde ka cilësuar si 100 librat më të shitur dhe më të mirë të shekullit, por ndërkohë duhet të thënë që në fillim nuk ka shitur shumë dhe vetëm mbas atij shkrimit të Sartrit apo jo, u bë menjëherë një bestseller. As Camus, as Kafka, shumë shkrimtarë të përbotshëm, nuk është se janë bestseller dhe nuk janë shitur shumë, duke që bestsellet janë si ajo flaka kashës që shpesh mbarojnë shpejt edhe ikin, duke i lënë vendin po këtyre, janë si ato ai lumi në dimër që vërtet duket i furitshëm për ca ditë, por pastaj kthehet në shtratin e vet. Letësia sa duhet të ketë në këto furit kthehet te shtrati vet. Camus bën pjesë të ato gure të rëndësishëm të shtratit, të letësisë, domethënë. Dhe i huaj një ndër veprat e tij më interesante dhe është nga veprat më të diskutuara për shkak pikërisht të tyre, domethënë të një raporti edhe të gjykimit, edhe të veprimit dhe mënyra se si e ka sjellë atë dhe thash, njeriu i cili sot ne hasim shumë veta që nuk e dim pse i bën gjërat. Gjimi e fundit, me kë identifikohet lexuesi, sepse kur ti lexon të huaj, ti nuk i vë faj po në Mersonit. Do ti nuk e gjykon atë, ti e shikon që ai është produkt i këtij realiteti tani, dhe pastaj duhet vuaj edhe se çfarë gjithë tjerët mendojnë për të. Se është edhe nga ana tjetër që shoqëria domosdoshmërisht do që nëse individi nuk plotson ca kushte që ka vënë, pastaj vjen në spata. Është stili që vetë që duke e vetë rrëfyer ai, domethënë normalisht ti nuk pozicionohesh për ta gjykuar, se ti po e dëgjon. Pra nga fillimi deri në fund, është stili vetë që Camus ka zgjedhur, duke e vënë në vetë të parë rrëfysin Paul Mersonin, dhe ti gjatë gjithë kohës duke e dëgjuar, jo duke e gjykuar. Është vetë stili që shkon ti nuk e kupton gjatë kohës që nuk e kot ta gjykosh, ai po i rrëfen vetë gjërat. Dhe në fakt, ne në përditshmërinë tonë, kur kemi dikë që na i rrëfen vetë gjërat, na bien ato mundësit që për ta gjykuar ashpër, si në rastin kur e marrim vesh nga ato tretë, që pse e bëri. Ai po na e thot vetë. Ai po na e thot vetë, kjo ka një koncept shtirimi mes nesh dhe prandaj bie gjykimi jon. Pra ky është libri që ne ju sugjerojmë, Albert Camus, I huaj, pra libër i cili vjen në dorën tuaj nga shtëpia botuese Fanoli, nëse jeni të interesuar për të gjetur natyrisht vetëm këtë libër, por edhe të tjerë. Kush lexon I huaj merr në dorë dhe mitin e Sizifit, por nuk thënë se ka një lloj lidhje, por I huaj unë do të sugjeroja kujdo që faktën I ka kaluar 20-at edhe është në atë pjesën që e ka ndier peshën e gjykimit në përditshmërinë e tij. Një super libër. Nga shtëpia botuese Fanoli, duhet ta themi që se disa prej titujve kryesor pra për sa I përket letërsisë, sidomos letërsisë frankofone.
Më të mira, po. E vërtet, mund ta gjeni pra këtë libër, por edhe të tjerë nga kjo shtëpi botuese, nëse vizitoni atë edhe tek rrugë Kavajës, mos gaboj gjendje, kështu që është një mënyrë e mirë për të pasuruar dhe bibliotekën tuaj. Faleminderit Gimi që ishe me ne. Kënaqësi, fundjavë mbar. Faleminderit. Super. Ne kemi përfunduar këtu zonë zotrin, po jo përpara se takojmë dhe Alba Alishanin, e cila pret që të marrë stafetën në redaksin e lajmeve. Blendi Aulona, mirëmëngjes, por ritakojmë edhe sot në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Faleminderit që na e bët mëngjesin të bukur. Ndërkohë vetëm pas pak minutash si çdo ditë tjetër nga e hëna në të premte, televizionistët besnik të audienca jone A2CNN do të ritakohet me ditarin orës 9. Si gjithmonë vjen një përmbledhje informative kryesisht e fokusuar tek politika, me të ftuarit tanë të përditshëm e natyrisht orët e fundit vetëm 24 orë para protestës së opozitës, të gjithë sytë dhe tema jonë kryesore është ande. Sigurisht që eksponentët e opozitës kanë fjalën kryesore, nuk po e zbulojmë e të ftuarit, por shikuesit do ta zbulojnë vetëm pas pak. Shumë mirë Alba, ndërkohë ne nuk nuk duam të vonohemi më tepër për të dhënë linjën dhe për të ndjekur tek ditari dhe me gjithçka që ju keni përgatitur bashkë me stafin e ditarit edhe natyrisht edhe gazetarët e A2CNN. Faleminderit dhe punë të mbar Alba. Mirë pra. Kaq nga Dita Jonë për këtë ditë dhe këtë javë. Ne do të ritakohemi sërish në këtë program të hënën. Dua të kujtoj se nesër ditë shtunë A2CNN do të ndjeki në çdo moment protestën e opozitës dhe ne do të jemi bashkë me ju live gjithkohës. Patjetër është në fakt dita e fundit e javës. Kemi patur një javë të ngjeshur me informacione, me mjaft të ftuar, me lidhjet tona të drejtë për drejta me gazetarët tanë. Të njëjtën gjë do të bëjmë edhe në javën në vazhdim, kështu që vazhdoni që ndroni në ekranin e A2CNN. Dita Jonë natyrisht takim ditën e hënë me të tjera tema interesante, me të tjera ngjyra të ditës sonë edhe me të ftuarit tanë. Është e premte, prandaj me sa duket kjo është edhe shpirti që presim fundjavën, por që natyrisht edhe e hëna, sepse do takojmë sërish së bashku. Fundjavë sa më të këndshme, qëndroni me ekranin e A2CNN.